E më shqit papare, a? Por më nuk pojmë obli. E papare, papare u mirë, a? Me kret, me kret halkin. Pse jo, pse me bli? Pse me bli? Pse unë trupin, pse unë të dhonë? Pse unë trupin mi adhati kujna papare? Jo. Por më së kryu me bli? Unë trupin tem se adhati kujna papare. Punkt. Papare. Pse papare? Për më fli, që tani më kesh ti mua. Jo, s'keshë, s'keshë, nëse fut kesh. Jo.